Si sot një vit më parë, Covidi mor jetën ish profesorit Universitetit Aleksandër Xhuvani Jani Dode, një personalitet i rrallë dhe mendje ndritur, familjar, miq e koleg, u mblodhën për të kujtuar figurën e një profesori i cili dha shumë në vitet e tij si dietar. Dode ishte një figurë shquar akademike, i cili punonte si profesor që prej 40 vitesh, kur ka mbaruar studimet për fizikë dhe kishte marrë titullin profesor që në vitin 1999, Dode kishte spikatur më shumë dhe si drejtues i zoti, teksa mbajti postin e rektorit të Universitetit të Elbasanit për 8 vjet dhe detyra të tjera të rëndësishme që i ka përmbushur me sukses. Disa fjalë të përzemërta në kujtim të tij i dhanë edhe kolegët edhe miqët e tij. E kujtojmë sot me shumë respekt ne kolegët e Elbasanit. Madje do të kujtojmë për herë sepse i madje emri i tij dhe i përjetshëm do të jetë në kujtimi i miku tim i mirë i profesorit ton të dashur Jani Dode. Ai ishte modeli korrektesës, modeli njeriu të punës dhe me një aftësi komunikative të jashtëzakonshme. Nështë më shumë se sa ta theksoj, më shumë se fakti se a ishte rektor, a ishte në profesorin ndritur. Kujtimi për profesor Janin do tjetë a kujtimi njeriu të mirë, njeriu model i shumë brezave, jo vetëm i neve që jemi aktualisht tu, por edhe atyri që do të vinë të ardhme. Sipse figura e ti dhe modeli që a i la do tjetë një model shambull për gjithë akademikët dhe njerëzit e mirë të këti qytete. Fjalët më të ndjera për humbjen e një njeriu si Jani Dode, i përcolli edhe vëllai i tij, i përlotur ai pohon se universitetit nuk i ka humbur vetëm një pedagog, por edhe një njeri të çmuar dhe me vlera. Janin do zëri ne kishin një emblem në familje, ishte një emblem për qytetin e Elbasanit, po ishte edhe një emblem me shpirtin e madh edhe në zona e Leskovikut, ku e ka rënjët. A i punoj me dashëri për profesionin e vetë, për t'i dhenë dritë qytetërimit, beçanërisht këtu në Elbasan. A ishte njëri shumë i dashur me të gjithë. A i ndante vetëm dhe rezaton të mirësi dhe dashëri. Dashëri për të gjithë dhe nuk dalon të nësë një kra. Covid-19 i ka marrë jetën edhe shumë personaliteteve në vëndë.